Pas problemeve të paraqitura dhe ankesave të qytetarëve, Drejtoria e Shërbimit Social Shtetëror në Shkoder ka përcaktuar të gjitha kategoritë që përfitojnë Kemp-i, duke saktësuar ditët e paraqitjes në KMCAP dhe kategoritë përfituese. Drejtoresha Valbona Tula dhe mjeku Bahri Çukaj tregojnë proçedurat që duhet të ndiqen, duke kërkuar që qytetarët të jenë bashkëpunues me administratorët në plotësimin e plotë dhe të saktë të dosjes. Administratori është personi përgjegjës i cili luan një rol kryesor në mbrojtjen e KMCAP-it. Do t'i them këtyre administratorëve që për asnjë moment nuk duhet i lënë ato dosje në njësitë e tyre të qeverisë vendore të sivuara diku në një raft, por t'i hapin në mënyrë të vazhdueshme dhe në mënyrë që të kapin në afatet kohore të gjithë pacientët të cilët janë të depozituar me dosjet e tyre të paaftësisë, sepse një vonesë e tyre është një kosto, që do thotë një dosje e mbyllur. Ato do të marrin përgjegjësi direkte në lidhje me këtë gjë. Pra nëse një person i cili jo për arsyet e tij, por për arsye të smundshmërisë së tij, nuk e mban mend se kur ai duhet të komisionohet, është pikërisht administratori që duhet t'i njoftojë në kohën e duhur. Nëse këto nuk njoftohen, këto dosje përfundimisht mbyllen. Dhe kështu që është një kosto edhe për shëndetin e pacientit. Administratori është personi i cili mban përgjegjësitë plot për mënyrën dokumentive të dokumentacionit që duhet paraqiten pranë komisionit, pra pranë Kemp-it, po thonë në gjuhën popullore siç janë mësuar njerëzit tani gjojnë. Dhe duhet që 2 muaj përpara, sepse shteti ka lënë 5 muaj, 2 muaj përpara dhe 3 muaj mbrapa. 2 muaj së përpara është për ato persona të cilët duhet vizitohen, duhet trajtohen, duhet pajisen me ekzaminimet përkatëse, më në rrethit ose në Tiranë ose dhe jashtë, pasi të plotësojnë dokumentacionin përkatës, plotësohet mirë dosja, i smurit delin në komision. Mirë po ka dhe raste tilla, për shembull, që kemi të smur invalid, të cilët jetojnë jashtë shtetit përkohësisht, ose mund të shkojnë të njerëzit të afërmit të tyre, ose mund të shkojnë edhe thjesht me rekomandimet e mjekëve, mund të shkojnë për ekzaminime të ndryshme, dhe aty në ju duhet një kohë e mjaftueshme për të bërë këto ekzaminime. Atëherë shteti, prap ligji, ka përcaktuar 3 muaj mas marrimit të datës së raportit mjekësor që merr në komision. Pra i thonë 2 muaj përpara dhe 3 muaj më parë, pra janë 5 muaj. Kështu që të dinë mirë të gjithë njerëzit që 5 muaj janë të mjaftueshme që personi të paraqitet pranë komisionit pranë Kemp-it. Për çdo ankesë merren masat përkatëse nga kjo drejtori duke shqyrtuar në detaje dosje dhe duke i dhënë zgjidhje saktëson Tula. Paralelisht me ndryshimin e rregullave të paraqitjes përpara KMCAP, kjo drejtori po punon për verifikimin e plotë të dosjeve të qytetarëve përfitues të këtyre pagesave në të gjitha komunat dhe bashkitë e qarkut.